komunale, ku komuna do të... U mbajt edicioni i 39 i kulturës Kadri Kadriu në komunën e Podujevës i organizuar nga Drejtoria Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Në këtë takim të kulturës i cilin bëhet në ndërim të veprës së artistit dhe profesorit Lapjan Kadri Kadriu, marrin pjesë shkrimtare artistë të tjerë me veprat e tyre letrare artistike, ku edhe nderohen çdo vit me mirënjohje nga Drejtoria e Kulturës. Me çmimin e dytë, kemi shpërblu një tregem që është për matë mirëve, një tregem e të... Përshëndetje gjithë pranishmëve, edhe juris, unë që më Bjolika Kodaliu, jam 23 veç, edhe jam shumë e lumtur që pas 6 vite që po rikthehem prapë me një çmim në këtë konkurs. Kësaj radhe, çmimin e parë fitoi Lorika Kodraliu me poezinë Sikur, ndërkaq vendin e dytë e fitoi Albiona Januzi me tregimin Xixollonia në kërkim të kurajos. Faleminderit. Përshëndetje për të gjithë të pranishmit. Unë jam për herë të parë pjesëmarrëse në këtë konkurs edhe jam shumë e nderuar që mora çmimin e dytë. Si dhe çmimin e tretë me poezinë Zemra që ka shpirt e fitoi Albatrit Hoti. Çmimin ndjehem i privilegjuar. Ndërkaq kryesuesi juris Blerim Zhitia kritikoi përmbajtjet e shkrimeve të autorëve konkurues në këtë ngjarje. Zakonisht flitet në mënyrë afirmative për pjesëmarrësit ose për poetët. Mendoj që është një kohë ose është një moment ku duhet bëhet një fyrje. Dhe duhet të thuhen disa gjëra ashtu siç janë. E thëm këtë për arsujë se gjatë punë, se në edicionin kaluar, edhe në këtë edicion gjatë shpëtimit të punimeve të cilat kanë ardhë. Ko element e shqetësuse sepse kanë filluar të bëhen edhe si fenomen, në përgjësin në letërsin dhe në poezin shqipe, po edhe të këproza. E thëm këtë për shkak se në shumicën në punime, mos thëm të gjitha punime, të cilat kanë ardhë në prozë dhe kanë ardhë me pliko ose kanë ardhë në adres të eseve, kemi veç një esej dhe një prozë poetike dhe të gjitha të tjera janë tregime. Pra kjo është qetësuese se kemi të bëjmë me diçka bazike, elementare. Pra të gjitha ata krijues, të cilët dojnë dhe pretendojnë konkurrojnë. Është mirë që konsultohen me njerëz profesionistë dhe mos na vinë në këtë adresë, sepse ka pas tregime të jashtëzakonshme ose proza poetike ka qenë në niveli shumë të lartë, mirë, po nuk kemi ujtë me dhomë vërsëm për shkak se ka orë në kategorinë e eseve. Në këtë manifestim të pranishëm ishin edhe zyrtarët komunal, me që rast kryetari komunës së Podujevës Shpejtim Bulliqi, foli rreth veprimtarisë Kadri Kadriut dhe falenderoi pjesëmarrësit e këtij takimi. Kadri Kadriu, pedagogu i cili vendit i la trashëgimi pedagogjike e letrare, njëhet si njeri kryengrëc dhe veprimtar i dalluar i çështës kombëtare. Me vizionin dhe kontributin e tij adhëtar, Kadri Kadriu radhitet pasues ident i frymës së rinitjes kombëtare, vazhdimësie e zimit dhe ngritjes së vetijes kombëtare. Ndaj jam i lumtur që nga vitin e vet kjo ngjarje po rritet për nga përmasat dhe kualiteti. Në këtë manifestim, për herë janë afirmuar vlerat e krimtarisë kulturore dhe artistike të Lapjanëve. Në kontest të zhvillimit të kulturës në Kosovë dhe në gjitha trojës shqiptare. Në këtë event kulturor më rëndësi, kanë defiluar krijues nga gjitha treva shqiptare, një traditë e bukur e cila më tonë të respektoj kulturën dhe artin posaçërisht në mbërtresh në artë, poezin dhe krijuesit e saj. Ndaj, edhe sot shuzoj rastin të ju falenderoj për angazhimin e madhë, artistët dhe krimtarët tanë. Beçmas ju dëshiroj suksese atyre që me krimtarit e tyre jenë bërë pjesë dhe e kanë begatuar këtë program. Ndërsa mirënjohje u dha edhe poetëve, artistëve dhe shkrimtarëve tjerë Lapjan, të cilët edhe lexuan veprat e tyre letrare në këtë takim.